Mira shtylla hekurje betoni, një pafundësi dritaresh e dyersh, gjithashtu tualete, klasa e laborator modern të ndërtuar rishtazi, 10 palestra, fusha sportive e plot biblioteka, një sasi e panumrueshme betoni, për t'i bërë ato të sigurta dhe rezistente sipas standardit më të lartë, Eurocode 8, të izoluara nga çdo i ftohtë apo nxehtësi të mjedisit dhe me energjinë rinovueshme. Jemi të bindur se asnjë nga këto nuk ju bëjnë përshtypje. Pse e themi këtë? E themi sepse gjithë përpjekja jonë, duke filluar nga projektimi i tyre, konsultimi publik me përfituesit, vizita monitoruese dhe ndërtimi i tyre sa më cilësor për komunitetin, është një përpjekje e përbashkët për të ardhmen e fëmijëve tanë. Për ne nuk është e rëndësishme vetëm t'i ndërtojmë ato më mirë, por t'i ndërtojmë në atë mënyrë që mjeku, arkitekti, inxhinieri, juristi e mësuesi i ardhshëm, apo cila do qoftë ëndra e tyre për të ardhmen, ata duhet ta realizojnë. Më shumë se 3 vite pas tërmetit shkatrimtar, EU4Schools po ndërton më mirë objektet arsimore të së ardhmes, po sjell shpresë për cilin do banor të komuniteteve në 11 bashkit më të prekura nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Objekte tani janë në standardin më të lartë evropian.